jashtë edhe të themon, prit aty jashtë. Ja do presim këtu. Ore zotri, siç e ke thënë ti çonte. Prit aty jashtë nuk, dhe do të themon. Po pres këtu. Kshu i prit gjithë qytetarët tim me këtë lloj gjuhe. Por vesh sekretares, edhe një tjetër person nuk ishte aq i lumtur që na pa aty. Po unë edhe nuk nau përgjigje. Kshu që ç'a bën kshu. Prit aty pra, prit aty dhe të japun përgjigje për gjithë. Ja mund si ta fikësh atë kamerë? Jo, kamera është mjet punë, s'u. Po nuk është mjet punë, se ti nuk bën bësh presion këtu në institucion. Jo, s'është presion, presion po bën ju. Okej, gjëra që ndodhin. Rëndësi ka që pas shumë përpjekjesh, më në fund kemi gjetur gjuhën e përbashkët me titullarin, i cili nafton në zyrën e tij. Kam ardhur për problemin që kanë banorët e rrugës Kolkata. Po, shumë mirë. Gjarja ka ndodhur në 2021. Po. Gjeologjiku në të gjitha pikat e tij thotë duhen marrë masa urgjente dhe nga ana shkencore dhe dokumentare, të gjitha gjërat i kemi bërë në rregull, nga fillimi deri në fund. Emergjenca civile të Bashkisë Tiranë kanë procedurën e tyre dhe këtë shkop merret me emergjencën civile. Kush është përgjësia juaj? Po ju jeni kreu njësisë administrative, ju keni përgjësi për jetën e banorëve. Nëse aty ndodh një rrëshqitje dhe humbin jetë njerëzish, ju do flini që? Jo, nuk flini që fare dhe unë interesohem mjaft për afër problematikën. Pak më përpara, administratori na u përgjigj shprehë se duhet të merremi me emergjenca civile dhe jo me të. Tani thotë që interesohet javë për javë. Këtu ka diçka që nuk lidhet. Nëse aty ndodh një fatkeqësi, kush është përgjësia juaj? Përgjësia është edhe banorëve, vetë banorët. Duhet të bëjnë investime në këtë projekt. Në këtë lloj situate ku është institucionet bëjnë pingpong me njëri tjetrin, një gjë që u kanë ngel atyre banorëve është që të lutem mos vjerë shumë shi që të shëmbë banorët. Jo, nuk është kështu, nuk është kështu çështja. Dërmarja këtu po në dyshit kanë ndërhyr 2-3 herë aty për të hapur rrugën. Në fakt kanë ndërhyr vetëm për të marrë drurat. Lexoj herë. I kam lexuar zoti Pullasin. Problemi është që ju i lexoni ashtu siç doni ju, kurse ne i lexojmë ashtu siç janë letrat. Po bot vish herë tjetër do të pres edhe më mirë. Po viteve hyrja normale do ishte e tepërt. Kan 4 vite që presin ata banorë atje që lutën zotët mos vjerë shi. Shpresojmë që mos vjerë shumë shi që të na shembën shi. Jo, shkop merrem me emergjencë civile. Shkop merrem me emergjencë civile. Dhe ne nuk po ja prishim. Gjeologjiku në studimin e thot të zezën bitë barë, njerë një masa urgente, sepse një rëshqitje tjetër do jetë tre herë më male se e parë, dhe nuk rrezikohen vetëm katër banesa që janë lartë, rrezikohet edhe rruga, por dhe banesa që janë përbërë rrugë. E thot gjeologjiku në studim. Gjatë korespondencës mund këtë pas edhe pas saktësira. Ju e dine se si funksionon. Posta, koha, saktësia, lejet, e ku të dihun, dhe më thëmë procedurat, institucionet. Plot 4 vite. Le të rikthejmë postën me pëllumba, e sakt, e shpejt, e sigurt. Projekti përfundimtar është përfunduar para disa kohësh, që ishin ca detaje që ishin të pasjella. Sot jemi me projekt të plotësuar. Jo se un po bëj vezë në kuqe, por kjo është realiteti. Duhet të më falenderosh për këtë të paktën. Të falenderojmë drejtorin se ka bërë punën. Patjetër, do ta falenderoni më shumë sikur lajmin e mirë t'ia jep të qytetarëve kur shkojnë në zyrë, pa patur nevojë për përgjigje të tilla. Po kisha të shëjë edhe, shkoj sa lut, do ta rregulloj.